Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Ja ku takuam sërish këtë vit të ri me sfidat e reja, sfidat e vitit 2017 për Shqipërinë. Në emisionin tonë të Memos Informative. Konkretizimi i procesit të ashtu quajtur të vettingut në sistemin e drejtësisë, zgjedhja e presidentit të ri të Republikës, si dhe votimet parlamentare, janë tre ngjarje dhe të zhvillime kryesore që pritet të zhvillohen në vitin 2017. Zhargoni politik është pasuruar me termin e ri gjatë vitit 2016, vettingu ose procesi seleksionimit dhe kontrollit të gjykatësve dhe prokurorëve ka qenë fjala më e lakuar, jo vetëm nga politikanët e çdo niveli, nga diplomatët dhe zyrtarë ndërkombëtar, por edhe nga njerëzit e thjeshtë, pavarësisht se një pjesë e tyre ende e kapin disi instinktivisht kuptimin për setin atë, por nëse vettingu, si pjesa thelpsore e reformës në drejtësi është hartuar dhe miratuar në letra gjatë vitit 2016, tashmë mbetet si sfida kryesore e zbatimit saj për 2017-ën. Mbetet për të provuar i gjitha i investimin ndërkombëtarëve dhe ekspertëve vendas, gjitha i mosbesim brënda dhe jashtë vendit nëse vettingu do tjetë i laci, çudi bërës, që do çliroj sistemin të jetë sëmur të drejtësisë, nëse do të bëj drejtësi brenda pallatit të drejtësisë të anatemuar për korrupsion dhe ignorim të ligjit në 25 vitet e fundit. Por 2017 ka të paktën në dy sfida të tjera në rrafshin politik. Mbaron mandati i presidentit Bujar Nishani dhe pritet të zhvillohet procesi i zgjedhjes të pasardhësit të tij, ndërkohë që vendi në datën 18 qershor ka fiksuar ditën e zhvillimit të votimeve parlamentare. Në një klim konfliktuale me mos besim në mes majorancës dhe opozitës, kur në dy kampet kryesore ende janë të mjegull të aleancat dhe kur pritet që lista e deputetëve të arshëm të hartohet për herë të parë në kontekstin e zbatimit të ligjit të dekriminalizimit, vetëm kaq mjafton për ta karakterizuar vitin që vjen, apo më saktë vitin që sapo hyri 2017-ën, si një 365 ditësh dinamik dhe dilematik për zhvillimet e brendshme, por dhe procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Miratimi i reformës në drejtësi dhe veçanërisht ajo e pjesë e kësaj reforme që ka të bëjë me përzgjedhjen dhe kontrollin e gjykatësve dhe prokurorëve ka krijuar pritshmëri të lartë në publik. Dhe si pas arsyetimit të ti, si që ndodhë shpesh kur kryojen pritshmëri të mëdha, ekziston edhe reziku që ato të pasohet edhe nga shgënjime po aq të mëdha, si që ka ndodhur jo pak herë këto vitet e tranzicionit. Me gjitha të shien dy rreziqe në këtë aspekt. E para që reformat të mbetet në letër, si që kanë mbetur në letër edhe disa reformat të tjera të më parshme, të reklamuara me buj të dyja si reforma mund të zbatohet edhe keq, do më thënë të përdoret si një instrument për të hequr disa gjykatës të vërtet të korruptuar dhe për të vendosur disa gjykatës më pak ose po aq të korruptuar sa të paret, por të kontrolluar politikisht nga ata që kanë në dorë procesin e përzgjedhjes së tyre. Megjithse nëse reforma zbatohet mirë, ajo patjetër do të ketë rezultate pozitive. Kjo do të krijojë premisat për një sistem drejtësie më pak të korruptuar, do më thënë më aktiv dhe më efikas në luftën ndajt korrupsionit politik dhe administrativ dhe rrjedhimisht edhe të më shumë shanse për vendosjen e shtetit ligjor në Shqipëri. Një farë shpresë në këtë drejtim frymëzohet nga fakti se komisioni që do të bëjë për zgjedhjen do të jetë nën kontrollin e BE-s dhe kjo është vërtet shpresëdhënëse deri diku. Personalisht mendoj se ka mundësi që edhe shpresa e një sistemi drejtësie më të mirë, më të reformuar, por me gjithatë kjo nuk do ndodhë me njëherë dhe nuk ka si të arrijet edhe pa vështirësi të tjera e pengesat të tjera. Reforma në drejtësi mund konsiderohet si arritja më e madhe, jo vetëm e vitit 2016, po dhe e 25 viteve të pluralizmit shqiptar. Ajo parashikon se aplikimi i vettingut në vitin 2017 dhe ngritja infrastrukturës institucionale që prodhon këtë reform, do të bëjnë të mundur që pandëshkushmëria të marë fund. Mbi të gjitha janë të gjitha premisat që qytetarët të mos kenë përballë gjyqtar dhe prokuror arrogant me pasuritë pa justifikuar që deri më sot kanë bërë pazar me të drejtat e tyre dhe me ligjin. Nga ana tjetër, një trup e re dhe e pastruar mund të kthejë besimin tek publiku se edhe zyrtarët
apo politikanët e korruptuar ta marrin drejtsinë e merituar pikërisht atë që ka munguar më së shumti në këto 25 vite. Dhe natyrisht, duhet jo vetëm një veting i gjyqtarëve dhe i trupës gjykuese, por edhe një veting i vetë politikës shqiptare. Se pa bërë këtë veting të politikës shqiptare, edhe vetingu i gjyqtarëve do tjetë i pjesëm i paplot. Zgjedhja e kreut të shtetit, duke se do tjetë ekskluzivitet i majorancës, e cila posedon 2/3 për zgjedhjen që në raundin e parë, pa përmendur shumicën e thjeshtë që rezervohet në raundin e fundit. Modeli i saj fillestar është modifikuar rrugës falë rezistencës opozitare, por edhe asaj të LSI-s është mbështetur një paket rekomandimesh të Komisionit të Venecias, i cili arriti një model të balancuar, kushtetues i votuar me konsensus të plot me 21 korrik duke u gdhirë 22 korriku i vitit të kaluar. Por disa nga ligjet e dala, një zbatim të këti modeli nuk pasyrojnë besnikërisht as teksin, as frymën e kushtetutës konsensuale. Nga ana e saj, ajo që quhet rlindja, përsistojnë objektivin e vetë, ju qep prokurorve dhe gjyqtarve me bukë në trast, miratojnë një anshmërisht, ndihmuar tashmë dhe nga LSI-ja një paket ligjesh dhe në pak ditë më parë, fal presionit arriti të shpëtonte të paprekur mbrapshtinë e vetë që fshihet në ligjin e vettingut. Reforma e drejtësisë do të vijojë zbatimin e saj fal saj edhe rilindasit do të gëzojë një farë avantazhi ndikues dhe presues mbi drejtësinë që tashmë ju vjen jo vetëm nga fuqia e pushtetit, por edhe nga normat e deformuara ligjore në favor të tyre të cilët janë shpallur pikërisht pas shpalljes së miratimit të me shumicë të kushtetutës. Kështu do të filloj dhe të vazhdoj edhe viti 2017. Një demokratët do i qepen me buk në tras kriminelve, ndërsa rilindasit do t'i qepen me buk në tras prokurorve dhe qyqtarve. Debati, nëse mund të ketë të tilë, do tjetë për cilësin e kandidatit, e staturën e ti politike, figurën sa më konsensuale të mundshme, me qëllim shmangjen e problematikave të arshme mes institucionëve, kur bëhet fjalë për presidentin e Republikës. Sfida e kësaj majorance mbetet që presidenti të jetë sa më i përfaqësues, larg konflikteve partizane dhe të luaj rolin si garant kushtetues. Por fat keq, megjithëse jemi shumë afër këtij momenti, ende nuk ka kandidatura të mbështetura publikisht, kurse zgjedhjet e përgjithshme në qershor janë një test shumë i rëndësishëm për stabilitetin e brendshëm politik të vendit, por edhe për të ardhmen evropiane të tij. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë rruga e vetme që mund të prodhojnë rezultat pozitiv për këto qëllime. Ndaj jo vetëm votimet, por dhe për zgjedhja e kandidatëve, zbatimi i ligjit të dekriminalizimit, tonet e fushatës elektorale, pariteti mes palëve në respekt të ligjit, janë kushtet e domosdoshme që do certifikojnë këtë proces dhe të mos përsëritet fjalia standardet e stërthana nga organizmat monitoruese se këto ishin zgjedhjet më të mira se të mëparshme. Nëse për reformën e drejtësisë shprehet se ka nota optimiste, në pjesën e saj për zgjedhjet përgjithsisht të gjithë analistët janë mosbesues. Ky proces mund të deformohet dhe do të deformohet pikërisht vota e qytetarëve. Ku flas për deformime, kam parasysh gjithë gamën e manipulimeve të mundshme, presionin politik mbi votuesin, blerjen e votës, përfshirjen e grupeve kriminale në trafikim të votave, angazhimin e administratës publike në votime e tjera. Manipulimi i votave, jo vetëm që do zhyste vendin në një situatë konfliktuale, mund shumë të rrezikshme, por do pengoj dhe procesin e integrimit evropian të Shqipërisë, pasi si shihet, një nga kushtet e vëna së fundmi nga BE-ja në këtë proces janë dhe zgjedhjet e lira e të ndershme. Është ende koha që shoqëria shqiptare dhe partitë politike të marrin masa për shmangje në një skenari me manipulim, që do ta zhyste vendin në një konflikt dhe kaos. Afërmends se rilindasit apo qeveria do dalë dy herë të fituar, do të vijojnë të mbajnë mirë me kriminalët dhe do të së spastrojnë në favor të tyre dhe do rrisin ndikimin deri në diktatin tek prokurorët e gjyqtarët që do mbeten të zgjedhur nëse do të vazhdoj pikërisht kjo form e vettingut. Në këtë kontast dhe avantazh praktik të dyfisht të
qeverisë do të shkohet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nëse gjithçka vazhdon siç ka krijuar deri më sot, nëse shqiptarët nuk ngrihen masivisht kundër këtyre praktikave apo palos zgjedhjeve që do të jenë ato të 18 qershorit 2017, merret lehtë me mend. Provat gjenerale për një farë zgjedhje të ngjashme janë dhënë pikërisht në Divër. Urojmë që viti 2017 forcat politike shqiptare t'i ka përcejnë këto sfida drejt të përcaktimit të një qeverisje dinjitoze, të përcaktimit dhe zgjedhjes së gjyqtarëve dinjitoz, drejt përcaktimit të një presidenti dinjitoz, por dhe drejt zgjedhjeve të lira e të sinqerta që të miratohen dhe të aprovohen nga të gjithë apo nga shumica e zgjedhësve në vend. Urimet më të mira vendit tonë në kapërcimin e këtyre sfidave. Gëzuar 2017-ën.